Akuzat për abuzime dhe korrupsion nuk kanë munguar prej vitesh, jo vetëm në politike në shtet, por edhe në institucionet e fesë, të cilët janë mbi gjitha zotruese të terreneve më të mira në pika strategjike. Disa vite më parë, një nga udhëheqësit e komunitetit musliman, Salih Tivari, u vra në kushtet panjohura dhe ende nuk është zbardhur ngjarja, nuk janë gjetur autorët dhe porositësit, që atëherë u fol në lidhje me problemet pronave që janë dhënë për troje ndërtimi. Një argument i tillë është rikthyer këto ditë ku erdoganistët që janë kundër grupit drejtues të komunitetit musliman kanë lëshuar akuza për miliona euro që janë marrë si pasojë dhënies së truallit vakëf ndaj një ndërtuesi në Tiranë. Në median e tyre që financohet nga qeveria turke me Mexhlis, theksohet se për ndërtimin e një kulle pas pallatit të kulturës, komuniteti musliman shqiptar pritet të marrë nga 400 deri në 600 milion euro. Akuza në shkrimin e Mexhlis bëhet jo nga një person i caktuar, pasi shkrimi nuk ka emër, por gjua e përdorur është mjaft e ashpër. Shkrimi është një letër e hapur drejtuar imamëve të Tiranës dhe ju adresohet edhe besimtarve. Kohët e fundit qyteti ynë po bëhet dëshmitar i një ndryshimi të rëndësishëm në qendrën e Tiranës, në një ndër lulishtet e fundit që i kanë ngelur qendrës së qytetit, aty ku dikur ishte pazari historik i Tiranës, do të ndërtohet një godinë 100 katshe 300 metra e lartë. Për të anës urbanistike, ky projekt ngrej një sër pikpyetje është rëndësishme për ne si komunitet musliman, pasi kjo kull do të ndërtohet mbi një pronë të komunitetit ton, rreth 2500 metra katror, pra mbi një pronë vakëf dhe për këtë nuk ka asnjë lloj transparence. Megjithse vlera e pjesës së ndërtuar mbi pronën e KMSH-s për llogaritë të jetë nga 400 deri në 600 milion euro, theksohet në pamfletin e publikuar në gazetën që është në opozitë me drejtuesit e KMSH-s. Ndërkaq, në faqen zyrtare të komunitetit nuk ka ndonjë qëndrim mbi këtë akuzë. Kryetari aktual i KMSH-s, Bujar Spahiu, nga ana tjetër, ka ndërmarrë kohët e fundit një turne të rëndësishëm diplomatik në dy vende të rëndësishme arabe si Egjipti dhe Arabia Saudite. Në këtë tur, Spahiu është pritur nga drejtuesit më të lartë që merren me çështjet e fesë në Kairo dhe Riyadh, sinjal që tregon qartë se këto shtete të fuqishme muslimane nuk ndajnë të njëjtin qëndrim me Erdoganin në lidhje me krerët e KMSH-s. Gjithsesi, hedhja e akuzave për korrupsion është një fazë e re e luftës mes erdoganistëve dhe drejtuesit e komunitetit, i cili vendosi një zgjedhje kompromisi për xhamin e madhe, e cila nuk do të administrohet nga KMSH, por nga një fondacion që kontrollohet dhe financohet nga qeveria turke. Pas kësaj fitore, erdoganistët kalojnë në ofensiv dhe akuzojnë rënd krerët e KMSH-s, duke i cilësuar si gylenist të fliqur. I drejtohemi kryesisë gylenistë që ka pushtuar KMSH-n. A kanë përfituar individët dhe organizata e fliqur e juaja nga kjo marrëveshje? Nëse po, sa keni vjedhur, nëse jo, pse nuk bëni transparencë, theksohet në letrën e hapur. Duket se lufta ka një qëllim për të kaluar në akuza për korrupsion, pikërisht nga suksesi diplomatik që pati turi i kreut KMSH-s në dy prej vendeve më të mëdha muslimane, të cilët duket se kanë rënë dakord për të financuar dhe ndihmuar komunitetin, të cilit i ka vendosur bllokadë prej kohësh Erdogani.